Pasiguria shtetit Kosovës ndaj Serbis nuk është një sekret. Në një prononcim të fundit Alfred Cako, është preu shumë i shqetësuar, si kur më parë, për fatet e Kosovës, duke dhe ngishtin e fajtorit e NATO, e cila si pas ti, nuk përmer masat e duhura, të parandaloj rezikun serb, për aq ko, sa nuk është vonë. Po ju a besoni se Kosova ndodhët në i pik, kaq kritike, apo kjo, është vetëm një teori e Fredit. Presim komente tuaja, ja të gjojmë për më shumë detaje. Slavia, NATO e po lot një rol, se këtë se ka të njeri, NATO e po lot një rol si gjallë për ingordu, dhe në sikur s'ka fuqi, sikur se përbalon do të Rusinë, sikur se pa fuqishme, sikur s'ka armatime, sikur se përbalon do të Vučićin këtu në Balkan, këto janë prala, ata duan t'i lenë që me avionët e tyre dhe me armët e tyre, një farkohet Serbia të bëj kasapanë në Shqiptarët, dhe pasaj të ndëry natura me shumë vonezë, pasi tjetë për kasapan këte, të bëj dhe ajo një kasapan ande, dhe t'i fusin popujt në një shkatrim dhe në një mujt të madhe. Në qofë se ne njojmë lojme, edhe ushtarët serbë, edhe ushtarët shqiptarë, nuk duhet shkojnë në luftë, kupton? Duhet ushtarët serbë të parët që janë agresivë, që duan të sulmojnë, duhet të bojkotojnë Vučićin, po ata e një ignorantë, atyre gjenjeni, do të luftoni për kombin, për Adeo,